Surja Al Imran Medinase 200 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë mëshirëshmit Mëshirë plotit Elif Lam Mim Allahu Nuk ka zot tjetër që meriton adhurimin përveç ti, të gjallit, të përjetëshmit, mbajtësit të gjithçkaje. Ai të ka shpallur ty librin me të vërtetën e sakt, duke vërtetuar shpalljet e mëparshme. Ai i ka zbritur Teuratin dhe Ungjillin, më parë si udhërrëfyes për njerëzit, dhe ka zbritur edhe dalluesin e së vërtetës nga e pavërteta. Ata që nuk besojnë shpalljet e Allahut, i pret dënim i ashpër. Allahu është i plot fuqishëm dhe i zoti për shpagim. Padyshim, Allahut nuk i fshihet asgjë në tokë dhe as në qiell. Ai ju formon në mitër, ashtu si që dëshiron vetë. Ska zot tjetër që meriton të adhurohet përveç ti, të plot fuqishmit, të urtit. Është ai që të ka shpalur ty, Muhammed, librin, disa vargjet të cilit janë të qarta e me kuptim të drejt për drejt. Ato janë themelet e librit, kurse disa vargjet të tjera janë jo krejtësisht të qarta, me kuptime alegorike. Ata, zemrat e të cilëve priren nga e pavërteta, ndjekin vargjet më pak të qarta, duke kërkuar të krijojnë pështjellim dhe duke kërkuar t'i komentojnë sipas dëshirës vet. Por kuptimin e tyre të vërtet e di vetëm Allahu, ndërsa ata që janë thelluar në dieni thonë: ne i besojmë Kuranit. Të gjitha këto vargje të qarta e alegorike janë nga Zoti ynë. Këtë e kuptojnë vetëm mendarët. Ata thonë: o Zoti ynë, mos lejo që zemrat tona të shmangen nga e vërteta, pasi na ke udhëzuar në rrugën e drejtë dhe jep na mëshirë prej teje. Vërtet, ti je dhuruesi i madh. O Zoti ynë, ti do t'i mbledhësh njerëzit në një ditë për të cilën nuk ka dyshim. Me të vërtet, Allahu nuk e shkel premtimin. Në të vërtet, atyre që nuk besojnë, nuk do t'u vlejnë as pak kur të dalin para Allahut, as pasuria dhe as fëmijet e tyre. Ata do t'jenë lëndë djegëse e zjarrit. Ashtu si që ishin ithtarët e faraonit dhe ata që ishin para tyre. Ata i quajtën gënjeshtra shenja tona. Prandaj, Allahu i përlau ata për gjunahet që bën. Allahu është i rrept në ndëshkim. Thuaju, o Muhammed, atyre që mohuan: ju do të mposhteni dhe do të tuboheni në xhehenem. E sa shtrati keq është ai vend. Sigurisht që kishte shenjë për ju në dy ushtrit që u ndeshën. Njëra që luftonte në rrugën e Allahut dhe tjetra e mohuesve, se cilës i dukej se para vetes kishte dy herë më shumë kundërshtar. Allahu, me ndihmën e vet, forcon këtë dëshiroj. Kjo, me të vërtet, është mësim për largpamësit. Burrave u është hijeshuar dashuria për gjërat e dëshiruara, për gratë, fëmijët, arin dhe argjendin e grumbulluar, kuajt e bukur, bagëtit dhe arat e lëruara. Këto janë kënaqësitë e kësaj jete, por shumë më i mirë është kthimi tek Allahu. Thuaj, o Muhammed, a doni t'ju tregoj për gjëra më të mira se ato? Për ata që janë të devotshëm,
Te Zoti i tyre do të ketë kopshte, në për të cilat rjedhin lumenj dhe ku do të banojnë për gjithmonë. Aty do të kenë bashkëshorte të pastra dhe kënaqësi nga Allahu. Allahu i vrojton robrit e vetë, që thonë, Zoti ynë, me të vërtet kemi besuar, andaj, na i falë gjunahet tona dhe na ruaj nga dënimi i zjarrit, që janë të durueshëm, të sinqert, të devotshëm në adhurimin e Allahut, që japin lëmosh dhe që kërkojnë faljen e gjunaheve para agimit. Allahu dëshmon, e po ashtu edhe engjëjt, edhe njerëzit e dijes, se nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç ti, duke mbajtur drejtësin. S'ka zot tjetër përveç ati, të plot fuqishmit, të urtit. Feja e vërtet tek Allahu është vetëm Islami. Ata që u është dhënë libri, patën mos pajtime nga zilia që kishin midis tyre, vetëm pasi u erdhi dituria. Por, kushdo që i mohon udhëzimet e Allahut, ta di se Allahu është i shpejt në llogari. Nëse ata të kundërshtojnë ty, o Muhammed, thua ju, unë i përulem vetëm Allahut, e po ashtu edhe ata që më pasojnë mua. Dhe thua ju atyre që u është dhënë libri, si dhe analfabetve. A i përuleni Allahut. Nëse e pranojnë Islamin, atëhere kanë gjetur udhën e drejt. Por, nëse refuzojnë, detyra jote është vetëm që tua përcjellësh dijen. Allahu i vrojton robrit e vetë. Lajmëroj ata që mohojnë shpalljet e Allahut, vrasin profetët pa drejtësisht dhe vrasin edhe ata që urdhërojnë të veprohet me drejtësi për dënimin e dhëmshëm që i pret. Këta janë ata, veprat e të cilve nuk do të kenë vlerë në këtë botë dhe në tjetrën. Për ata, nuk do të ketë asnjë ndihmues. A nuk i sheh ata hebrejnë që u është dhënë një pjesë e librit? Atyre ju bëhet thirrje të vinë te libri i Allahut për t'i gjykuar, por një pjesë e tyre kthejnë shpinën duke mos ia vënë veshin. Kjo, sepse ata thonë, neve nuk do t'na prek zjarri i xhehenemit, përveç se disa ditë. Shpifjet që bënin i kanë mashtruar ata në besimin e vetë. Çfarë do të ndodhë me ata kur t'i tubojmë në ditën e gjykimit, për të cilën s'ka pik dyshimi kur çdo kujt do t'i jepet shpërblimi i veprave të veta, e askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Thuaj, o Muhammed, o Allah, zotruesi i gjithë pushtetit, ti ja jep pushtetin kujt duash dhe ja heq kujt duash, ti lartëson këtë duash dhe poshtëron këtë duash. Çdo e mirë është në dorën tënde. Ti je vërtet i plot fuqishëm për çdo gjë. Ti bën që nata të hyjë tek dita dhe që dita të hyjë tek nata. Ti e nxjerr të gjallën prej së vdekurës dhe të vdekurën e nxjerr prej së gjallës. Ti i jep kujt duash pa kufi. Besimtarët të mos i marrin për miq e mbrojtës mohuesit në vend të besimtarve. Ata që veprojnë kështu nuk kanë çfarë të shpresojnë tek Allahu, vetëm nëse këtë e bëjnë me gojë e jo me zemër, për t'u ruajtur nga ata. Allahu ju paralajmëron që t'i ruheni vetes së tij, sepse të gjithë do të ktheheni tek Allahu. Thuaju, edhe nëse e fshihni atë që keni në zemra tuaja, apo e shpallni haptazi, Allahu e di atë. A i di çfarë gjendet në qiej dhe çfarë gjendet në tokë. Allahu është i fuqishëm për çdo gjë.
kini frik ditën, kur çdo kush do ta gjej për para atë që ka punuar mirë dhe atë që ka punuar keq, duke dëshiruar që midis ti dhe së keqes së ti të ketë largësi të madhe. Allahu ju paralajmëron që t'i ruheni vetes së ti. Allahu është i butë e i mëshirshëm me robrit e vetë. Thua ju, o Muhammed, nëse ju e doni Allahun, atëhere më ndiqni mua që Allahu do t'ju doj dhe t'ju afal gjunahet. Allahu është fales i madh dhe mëshirë plot. Thua ju, bindjuni Allahut dhe të dërguarit, në qoftë se kthejnë shpinën, dijeni se Allahu me të vërtet nuk i dojë besimtarët. Allahu i zgjodhi Ademin, Nuhun, familjen e Ibrahimit dhe familjen e Imranit, mbi të gjithë njerëzit e kohës së tyre. Ata ishin pasardhës të njëri tjetrit. Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Kujto kur gruaja e Imranit tha: Zoti im, unë ty ta kam kushtuar atë që është në barkun tim, që të të shërbej vetëm ty. Andaj, pranoje prej meje, se ti me të vërtet dëgjon dhe di çdo gjë. E kur ajo lindi, tha: Zoti im, unë linda femër. Allahu e di më mirë se çfarë lindi ajo. E mashkulli nuk është si femra. Unë ja vura emrin Merjeme dhe i kam lënë atë me pasardhësit e saj në nëmbrojtjen tënde nga djalli mëllkuar. Zoti e pranoi atë Merjemen me ëndje, e bëri që të rritet mirë dhe e lanë nën kujdestarin e Zekerias. Sa herë që hynte Zekeria në dhomën e saj, gjente pranë saj ushqim dhe pyeste: O Merjeme, nga të vjen ky ushqim? Ajo përgjigjej: Ky është nga Allahu, se Allahu e furnizon këtë dojë pa kufi. Atëherë Zekeria ju lut Zotit të vet e tha: Zoti im, dhurom nga ana jote një pasardhës të mirë, se ti me të vërtet je dëgjues i lutjes. E ndërsa lutej në këmbë, në faltore, engjëjt e thirrën Zekerian: Allahu të jep lajmin e mirë për Jahjain, i cili do të vërtetoj fjalën e Allahut, Isain alayhis salam, do të jetë një fisnik, i dëlir dhe profet, një prej të mirëve. Zekeria tha: Zoti im, qysh do të kem djalë, kur mua më ka dhënë pleqëria e gruaja ime është shterp? Engjëlli i tha: Kështu, Allahu bën çfarë të doj. A i tha: O Zot, më jep një shenjë. Zoti i tha: Shenjë për ty është se 3 ditë nuk do t'u flasësh njerëzve, veç se me gjeste. Por Zotin tënd përmende shumë dhe adhuroje atë në mbrëmje dhe në mëngjez. Kujto kur engjëjt than: O Merjeme, Allahu të ka zgjedhur, të ka pastruar dhe të ka parapëlqyer ty mbi të gjitha gratë e botës. O Merjeme, bindju Zotit tënd, bëj seçde dhe përkullu në ruku bashkë me ata që përkullen duke adhuruar Allahun. Këto janë lajme të fsheta që po t'i shpallim ty, o Muhammed. Ti nuk ishe i pranishëm kur ata hodhën short se kush prej tyre do të merrte nën kujdes Merjemen, dhe nuk ishe i pranishëm kur ata diskutonin. Kujto kur engjëjt than: O Merjeme, Allahu të jep lajmin e mirë për një djalë që do të lindë me një fjalë prej ti. Emrin do ta ketë Mesi. Isa, i biri i Merjemes, do të jetë i nderuar në këtë botë dhe në tjetrën,
dhe një nga të afërmit e Allahut. Ai do t'u flas njerëzve qysh i vogël në djep edhe si njeri i rritur dhe do të jetë nga më të mirët. Ajo tha, Zoti im, qysh do të kem unë fëmijë kur nuk më ka prekur askush? Kështu, tha engjëlli, Allahu krijon çdo doj vetë. Kur vendos diçka, ai vetëm thot për të bëhu dhe ajo bëhet. Allahu do t'ja mësoj atij shkrimin, diturin, Teuratin dhe Ungjillin, dhe do t'a caktoj atë të dërguar te bijtë e Izraelit, të cilëve do t'u thot, ju kam sjell prova nga Zoti juaj, që vërtetojnë profecinë time. Bëj për ju diçka prej balte në formë shpendi. Fryj në të, e me urdhërin e Allahut, ajo bëhet shpendi gjallë. Shëroj të verbrit e lindur dhe të lebrozurit dhe i ngjall të vdekurit me lejen e Allahut. Ju tregoj çfarë hani dhe çfarë ruani në shtëpi tuaja. Sigurisht që te të gjitha këto ka prova për ju, nëse jeni besimtar të vërtet. Dhe kam ardhur te ju për t'ju vërtetuar Teuratin që është para meje dhe që t'ju lejoj disa gjëra që i keni pasur të ndaluara. Ju kam sjell një provë nga Zoti juaj. Prandaj, kijeni frik Allahun dhe bindëmuni. Me të vërtet, Allahu është Zoti im dhe Zoti juaj. Andaj, adhurojeni atë. Kjo është rruga e drejtë. Kur Isai vuri re mos besimin e tyre, tha, kush janë ndihmuesit e mi në rrugën e Allahut? Nxënësit e tij u përgjigjen, ne jemi ndihmuesit e fesë Allahut. Ne e besojmë Allahun, e ti Isa, dëshmo se ne i jemi nënshtruar atij. Zoti ynë, ne besojmë atë që na ke shpallur dhe pasojmë të dërguarin Isain. Na shkruaj pra bashk me dëshmitarët. Dhe ata i përgatitën një kurth, por edhe Allahu u përgatiti kurth dënim, se Allahu është strategu më i mirë. Kujtoje, o Muhammed, kur Allahu tha, o Isa, unë do të të marrë, do të të ngre pran meje dhe do të të shpëtoj ty nga ata që nuk besojnë, si edhe do t'i vendos ata që të ndjekin ty, për mbi ata që të mohojnë, deri në ditën e kiametit. Pastaj, të gjithë do të ktheheni tek unë dhe do të gjykoj midis jush për çështjet që jeni grindur. Sa për ata që nuk besojnë, do t'i dënoj me dënim të ashpër në këtë botë dhe në tjetrën, dhe nuk do të kenë askënd që t'u vijë në ndihmë. Ndërsa atyre që besojnë dhe punojnë vepra të mira, Zoti do t'u jap shpërblimin e merituar. Allahu nuk i do punë mbrapshtët. Këto që po t'i tregojmë ty, o Muhammed, janë vargje dhe këshilla të larta nga Kurani. Rasti i Isait për Allahun është si rasti i Ademit që e krijoi prej baltës e pastaj i tha, bëhu, dhe ai u bë. E vërteta është nga Zoti yt. Andaj, mos u bëj nga ata që dyshojnë. Atyre që të kundërshtojnë ty për çështjen e Isait, pasi të ka ardhur njohuria, thuaj ju, ejani t'i thrasim bijt tan dhe bijt tuaj, grat tona dhe grat tuaja, veten ton dhe ju vet. Pastaj të lutemi që mallkimi i Allahut t'i godas gënjeshtarët. Pa dyshim, të gjitha këto janë rrëfime të vërteta. S'ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. Vërtet, Allahu është i plot fuqishmi, i urti.
Në qoftë se ata ja kthejnë shpinën të drejtës, dije se Allahu i njeh mirë nga drestarët. Thuaj, o i thtarët e librit, e janë të bijem në një fjalë të përbashkët mes nesh dhe jush, se do të adhurojmë vetëm Allahun, se nuk do t'i shoqërojmë atij asgjë në adhurim, dhe se nuk do t'a mbajmë për Zot njëri tjetrin në vend të Allahut. Nëse ata nuk pranojnë, atëherë thua ju, dëshmoni se ne i jemi nënshtruar Allahut. O i thtarët e librit, pse polemizoni për Ibrahimin kur Teurati dhe Ungjilli janë zbritur vetëm pas tij? A nuk kuptoni? Mirë ju polemizoni për gjëra që keni një farë djenie, për çështje që lidhen me Musajn a.s. dhe Isajn a.s. Por pse polemizoni për atë për të cilën zdini asgjë? Për Ibrahimin a.s. Allahu e di holësisht, ndërsa ju nuk dini asgjë për këtë. Ibrahimi nuk ka qenë as hebre, as i krishterë, por ka qenë besimtar i vërtet, monoteist, i përulur ndaj Allahut dhe nuk ka qenë nga politeistët. Pa dyshim, njerëzit më të afërt me Ibrahimin janë ata që e pasuan atë dhe ky profet me besimtarët e tij. Allahu është mbrojtës i besimtarve. Një grup i thtarësh të librit dëshirojnë që t'ju shpijen në rrugë të gabuar. Në të vërtetë, ata çojnë në humbje vetëm vetveten, por këtë nuk e ndjejnë. O i thtarë të librit, përse i mohoni shpalljet e Allahut, Kur'anin, edhe pse jeni dëshmitar se ato janë të vërteta? O i thtarët e librit, përse e pështjelloni të vërtetën me të pavërtetën, dhe përse e fshihni të vërtetën me qëllim? Një grup i thtarësh të librit than: besojeni në mëngjez atë që u është zbritur besimtarve, por në mbrëmje mohojeni atë, se ndoshta edhe ata do ta braktisin, dhe besojuni vetëm atyre që ndjekin fen tuaj. Thuaj, o Muhammed, udhëzimi i Allahut është udhëzimi i vërtet. Hebrejti than njëri tjetrit: mos besoni se mund t'i jepet ndokujt ajo që ju është dhënë juve, vetëm nëse ndjekin fen tuaj. Për ndryshe, ata do të polemizojnë kundër jush te Zoti juaj. Thuaj, o Muhammed, hiri është në dorë të Allahut. Ai i ja jep atë kujt dojë. Allahu është mirëbërës i madh dhe i gjithdijshëm. Mëshirën e vet ai ja dhuron kujt dojë. Allahu është zotërues i mirësisë së pakufishme. Ka nga ata i thtarë të librit që si kur t'u besosh një barë të tërë ari, do t'ju a kthejnë. Por ka edhe të atil që nëse u jep në besim, qoftë edhe një dinar, nuk t'a kthejnë, veç se nëse nuk undahesh. Kjo është kështu nga se ata thonë: ne nuk kemi ndonjë detyrim ndaj analfabetëve arab. Ata flasin gënjeshtra për Allahun me vetëdije. Jo, por kushdo që plotëson premtimin e tij dhe ruhet nga të këqijat, ta di se Allahu me të vërtet i do ata që janë të devotshëm. Vërtet, ata që e shkëmbejnë premtimin dhe betimin e tyre ndaj Allahut me një vlerë të vogël, nuk do të kenë asnjë të mirë në jetën e ardhshme. Allahu nuk do t'u flasë atyre, as nuk do t'i shikojë në ditën e kiametit, dhe as nuk do t'i pastrojë prej gjunaheve, e për ta do të ketë dënim të dhëmshëm. Me të vërtet, një grup i thtarësh të librit e shtrembrojnë librin me gjuhët e tyre, ndërsa e lexojnë atë që ju të mendoni se ai far leximi është prej librit që ka zbritur Allahu, kurse në të vërtet nuk është prej librit. Ata thonë: kjo që lexojmë është nga Allahu, por ajo nuk është nga Allahu,
ata flasin gënjeshtra për Allahun duke qenë të vetëdijshëm për këtë. Nuk është e mundur për një njeri të cilit Allahu i ka dhënë librin, dijenin e gjerë dhe profecin që t'u thot njerëzve: bëhuni robërit e mi dhe ju të Allahut. Për kundrazi, a i thot: bëhuni robër të ditur të Zotit, që i zbatojnë porosit e ti, sepse u a keni mësuar librin të tjerve dhe e mësoni edhe vetë. A i njeri, nuk do t'ju urdhëroj që engjëjt dhe profetët t'i merrni për Zota. Vallë, si mund t'ju urdhëroj ai të bëheni mohues, pasi i jeni nënshtruar Allahut? Kujto kur Allahu mori beslidhjen nga profetët dhe u tha: çfarëdo që t'ju jap prej librit dhe urtësisë, kur t'ju vi një i dërguar, vërtetues i asaj që ju është dhënë, pa dyshim që duhet ta besoni dhe ta ndihmoni atë. A e pranoni këtë dhe barrën që po ju ngarkoj? Ata u përgjigjen: e pranojmë. Allahu u tha: bëhuni dëshmitar, se edhe unë bashkë me ju jam dëshmitar. Kurse ata që i shmangen detyrës pas kësaj, me të vërtet janë të këqinjë. A mos kërkojnë ata diçka tjetër përveç fesa Allahut, ndërko që ati i përulen të gjitha ata që gjenden në qiej dhe në tokë, me hir a me pahir, dhe te kai do të kthehen të gjithë. Thuaj, o Muhammed: ne besojmë Allahun, atë që na është shpalur neve, atë që i është shpalur Ibrahimit, Ismailit, Ishakut, Jakubit, Ezbatve, 12 bijve të ti, dhe në atë që i është dhënë Musait, Isait dhe profetëve nga Zoti i tyre. Ne nuk bëjmë asnjë dallim midis tyre, dhe ne vetëm atij, Allahut, i përulemi. Kush kërkon tjetër fe përveç Islamit, nuk do t'i pranohet, dhe ai në botën tjetër do të jetë i humbur. E si ti udhëzoi Allahu në rrugë të drejtë njerëzit që u bën mohues, pasi më parë patëm besuar e dëshmuar se i dërguari është i vërtet dhe u kishin ardhur provat e qarta? Allahu nuk i udhëzon në rrugë të drejtë ata që janë keqbërës. Mallkimi i Allahut, i engjëve dhe i mbar njerëzve është shpërblimi i tyre. Ata do t'jenë përherë nën peshën e dënimit të mallkimit. Vuajtjet nuk do t'u lehtësohen dhe nuk do t'u jebet afat pushim, përveç atyre që pas kësaj pendohen e përmirësohen, se Allahu është falës i madh, mëshirë plot. Vërtet, atyre që mohojnë pasi patën besuar dhe pastaj e shtojnë mohimin e tyre, nuk do t'u pranohet pendimi kur janë me shpirtin në gryk. Pikërisht këta janë ata që kanë humbur. Nuk ka dyshim se atyre që e mohojnë besimin dhe vdesin mos besimtar, nuk do t'u pranohet asnjë shpërbles, edhe sikur ajo të ishte sa e tërë toka e mbuluar me arë. Ata i pret një dënim i dhëmshëm dhe askush nuk do t'i ndihmoj. Nuk keni për ta arritur për kushtimin e vërtet derisa të ndani lëmosh nga ajo pasuri që e doni. Çfarëdo që të ndani, Allahu e di mirë atë. Të gjitha ushqimet kanë qenë të lejuara për bijtë e Izraelit, përveç asaj që Izraeli ja ndaloi vetes para shpalljes së Teuratit. Thuaj, o Muhammed: silleni Teuratin dhe lexojeni atë, nëse thoni të vërtetën. E kushdo që shpiv gënjeshtra për Allahun, pas kësaj ai ka kaluar nga e drejta në të shtrembrën. Thuaj, o Muhammed: Allahu thot të vërtetën, prandaj ndiqeni fenë e pastër të Ibrahimit, i cili nuk ishte idhujtar.
Me të vërtet, faltoria e par e ngritur për njerëzit është ajo në Bek, Mek, e bekuar dhe udhërrëfyese për popujt. Në të, ka shenjat të qarta që janë vendi i Ibrahimit, Mekami Ibrahim. Fakti që kush hynë në të është i sigurt dhe vizita për haxh e kësaj faltoreje e cila është detyr për këdo që ka mundësi ta përballoj rrugën. E kush nuk beson, Allahu nuk ka nevojë për askënd. Thuaj, o Muhammed, o istarët e librit, pse mohoni shpalljet e Allahut, ndërkohë që Allahu është dëshmitar i çdo gjëje që bëni? Thuaj, o istarët e librit, pse e pengoni nga rruga e Allahut atë që beson e përpiqeni ta shtrembëroni atë rrugë, ndërkohë që jeni dëshmitar se kjo është rruga e vërtetë? Dijeni se Allahu nuk është i pavëmendshëm ndaj veprave që ju bëni. O besimtar, nëse i bindeni një grupi nga ata që u është dhënë libri, ata do t'ju kthejnë në jo besimtar, pasi pa të besuar. E si mund të mos besoni kur juve ju lexohen shpalljet e Allahut dhe midis jush ndodhet i dërguari i tij? Kush mbahet fort pas fesë Allahut, sigurisht që është i drejtuar në udhë të mbarë. O besimtar, kijeni frikë Allahun ashtu si i takon atij, dhe vdisni vetëm duke qenë musliman. Të gjithë, mbahuni fort për litarin e Allahut, Kur'anin, dhe mos u përçani. Kujtoni dhuntinë e Allahut për ju, sepse kur ishit në armiqësi, ai i pajtoi zemrat tuaja, e në saje të dhuntisë së tij u bët vëllezër, dhe ju ishit buz greminës së zjarrit, ndërsa ai ju shpëtoi prej saj. Kështu Allahu ju a shpjegon shpalljet e veta që ju të drejtoheni në udhën e drejtë. Le të dalë prej jush një grup që të thrasë për në mirësi, të urdhëroj për vepra të mira e të ndaloj prej veprave të shëmtuara. Këta njerëz do të jenë të shpëtuarit. Mos u bëni si ata që pasi u erdhën provat e qarta, u përçan dhe u grindën. Për këta do të ketë dënim të madh ditën e kiametit, kur disa fytyra do të zbardhen e disa të tjera do të nxihen. Atyre që do të nxihet fytyra do të thuhet: vall, ju mohuat pas besimit? Atëhere shijoni dënimin për shkak se nuk besuat. Kurse ato fytyra që do të zbardhen e do të shkëlqejnë do të jenë në mëshirën e Allahut në xhenet, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Këto janë vargjet e Allahut që ti lexojmë ty me të vërtetën, dhe Allahu nuk i dëshiron askujt pa drejtësi. Allahut i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë, dhe tek Allahu do të kthehen të gjitha çështjet. Ju jeni populli më i mirë i dal për njerëzimin, sepse ju urdhëroni që të bëhen vepra të mira, i ndaloni të këqijat dhe besoni Allahun. Sikur i thtarët e librit të besonin, do të ishte më mirë për ata. Ka prej tyre besimtar të vërtet, por shumica e tyre janë larg udhës drejt. Ata, përveç lëndimit, nuk mund t'ju dëmtojnë juve. Nëse ju luftojnë, ata do të kthejnë thembrat të mundur dhe pastaj nuk do të ndihmohen. Kudo që gjenden, ata janë të kapluar nga poshtërimi, vetëm nëse kanë ndonjë mbrojtje prej Allahut apo prej njerëzve. Ata merituan zemërimin e Allahut dhe do t'i kaploj
njerimi. Kjo ishte për shkak se mohuan shpalljet e tij, dhe pa kur farë të drejte, i vrisnin profetët. Kjo ishte për shkak se ata nuk u bindën dhe i kaluan kufijt në të këqija. Megjithatë, ata nuk janë të gjithë një lloj. Disa nga ithtarët e librit janë në të drejtën, në orët e natës, lexojnë vargjet e librit të Allahut dhe falin namaz. Ata besojnë Allahun dhe ditën e kiametit, e urdhërojnë të mirën, e ndalojnë të keqen dhe nxitojnë për të bërë punë të mira. Këta janë ndër të drejtët. Çfarëdo të mire që të bëjnë, nuk do t'ju mohohet shpërblimi. Allahu i di mirë të devotshmit. Ata që nuk besojnë, nuk do t'i mbroj asgjë nga dënimi i Allahut, as pasuria e tyre e as fëmijët e tyre. Ata do t'jenë banorët e zjarrit të xhehenemit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Gjithçka që jo besimtarët shpenzojnë në jetën e kësaj bote, i përngjan erës së akullt, e cila godet të lashtat e ndonjë populli që i ka bërë dëm vetes dhe u azhduk të lashtat. Allahu nuk u ka bërë pa drejtësi atyre, por ata i kanë bërë pa drejtësi vetë vetes. O besimtar, mos zgjidhni për miq dhe këshilltar të afërt njerëz të tjerë jashtë gjirit tuaj. Ata nuk ngurrojnë që t'ju bëjnë dëm. Ata dëshirojnë që të vuani. Urrejtja shfaqet në gjithçka që del prej gojës së tyre, kurse ajo që fshehi në zemrën e tyre është edhe më e madhe. Ne ju a kemi shpjeguar vargjet e Kuranit, nëse jeni njerëz që kuptoni. Ja, ju i doni ata, por ata nuk ju duan juve, dhe ju i besoni të gjitha librave, ndërsa ata jo. Kur ata ju takojnë, thonë, edhe ne besojmë. E kur mbeten vetëm nga mlefi nda jush, ata i kafshojnë majat e gishtave me dhëmbë. Thua ju, plasni me mlefin tuaj. Vërtet, Allahu e di mirë që kanë në gjokset e tyre. Nëse ju vjen ndonjë e mirë, ata i brengos. E nëse ju gjen ndonjë e keqe, ata gëzohen. Por nëse ju duroni dhe ruheni nga gjunahet, dinakërit e tyre nuk mund t'ju dëmtojnë as pak. Vërtet, Allahu ka dijeni për çdo gjë që punojnë ata. Atë mëngjes kur ti, o Muhammed, dole nga shtëpia jote për t'u caktuar besimtarve vendet e luftës, e Allahu dëgjon dhe di çdo gjë. Dy grupe nga ju menduan të ktheheshin prej frikës, ndonse Allahu ishte ndihmues i tyre. Andaj, besimtarët le të mbështeten vetëm te Allahu. Allahu ju ndihmoi në Bedër, kur qet të pafuqishëm, andaj friksojuni Allahut për të qenë falendërues. Atëherë ti, Muhammed, u thoshe besimtarve: a nuk ju mjafton ndihma e Zotit tuaj me 3000 engjëj të dërguar? Po. Por nëse ata ju sulmojnë, bëhuni të durueshëm dhe të dëgjueshëm, dhe Zoti juaj menjëherë do t'ju dërgojë në ndihmë 5000 engjëj me shenjë të dalluar. Allahu e bëri këtë që t'ju sjell lajmin e gëzuar dhe që t'ju aqetësoj zemrat. Vërtet, fitorja është vetëm nga Allahu, i plot fuqishmi dhe i urti. Gjithashtu, Allahu e bëri këtë edhe që të shkatëroj një pjesë prej atyre që nuk besuan, apo t'i turproj, e kështu të kthehen të humbur. Ti nuk e asgjë në dorë, nëse do t'u apranoj ai pendimin, apo do t'i dënoj, se ata janë vërtet keqbërës. Allahut i përket
gjithçka që gjendet në qiej dhe gjithçka që gjendet në tokë. Ai fal këtë dojë dhe dënon këtë dojë. Allahu është fales i madh e mëshirë plot. O besimtar, mos pranoni kamat të shumëfisht mbi kamat. Kijeni frik Allahun që të shpëtoni dhe ruajuni zjarrit i cili është përgatitur për jo besimtarët. Bindjuni Allahut dhe të dërguarit për të shpresuar mëshirën e Allahut. Nxitoni drejt faljes së gjunaheve nga Zoti juaj dhe xhenetit, hapësira e të cilit është sa qiejt e toka dhe që është përgatitur për të devotshmit, të cilët japin lëmosh edhe kur janë në mirëqenie, edhe kur janë në vështirësi, e mposhtin zemrimin dhe u afalin fajet njerëzve. Allahu i do bamirësit. Për ata që kur bëjnë vepra të turpshme ose i bëjnë dëm vetes, e kujtojnë Allahun, i kërkojnë falje për gjunahet e tyre. E kush i fal gjunahet përveç Allahut dhe nuk ngulmojnë me vetëdije në gabimet që kanë bërë, pra, për këta do të ketë si shpërblim falje madhështore të gjunaheve nga ana e Zotit të tyre dhe kopshte në për të cilët rjedhin lumenj dhe ku do të qëndrojnë për herë. Sa shpërblimi bukur është ky për ata që punojnë vepra të bukura. Para jush kanë kaluar shumë shembuj popush nga ndjekësit e profetëve që ju ndodhi ajo që po ju ndodhe dhe ju. Prandaj, udhëtoni në përbot dhe shihni si ishte fundi i atyre që i përgënjeshtruan profetët. Këto janë lajme të qarta dhe udhërrëfyese për të devotshmit. Mos u ligështoni dhe mos u pikëlloni, sepse ju, gjithsesi, jeni më të lartët, nëse jeni besimtar të vërtet. Nëse ju ka goditur ndonjë plag, edhe popullin armik e kanë goditur të tilla plag. Ato ditë fitore dhe humbjeje, ne i ndrojmë midis njerëzve që Allahu t'i dalloj besimtarët dhe për t'i bërë disa nga ju dëshmor. Allahu nuk i do keqbërësit. E kështu, Allahu i dëlir besimtarët e i shuan jo besimtarët. A mendoni se do t'hyni në xhenet pa i provuar Allahu ata që kanë luftuar prej jush dhe pa i provuar ata që kanë duruar? Ju e dëshironi të vdekjen para se të ballafaqoheshit me të, dhe ja pra, ju e pat atë me sytë tuaj. Muhamedi është vetëm i dërguar, para të cilit ka pasur edhe të dërguar të tjerë. Nëse ai vdes ose vritet, a mos do të ktheheni ju prapa? Kushdo që kthehet prapa, nuk i bën kurfar dëmi Allahut, dhe Allahu do t'i shpërblej falenderuesit. Çdo shpirt vdes vetëm me vendimin e Allahut në kohë të caktuar. Kush dëshiron mirësit e kësaj bote, ne do t'i japim atij prej saj, ndërsa kush dëshiron shpërblimin e botës tjetër, ne do t'i japim atij prej saj. Ne do t'i shpërblem mirënjohësit. Sa e sa profet bashkë me shumë besimtar të vërtet luftuan, e megjithatë nuk u përkulën para goditjeve që morën në rrugën e Allahut, as nuk u dobësuan e as nuk u nënshtruan. Allahu i do të duruarit. Ata vetëm thoshin: o Zoti ynë, na i fal gjunahet tona dhe teprimin në punën tonë, na i forco këmbët në istikam dhe na ndihmo kundër popullit jo besimtar. Dhe Allahu
udhëroi atyre shpërblimin e kësaj bote dhe shpërblimin më të mirë të jetës tjetër. Allahu i do punë mirët. O besimtar, nëse u bindeni jo besimtarve, ata do t'ju kthejnë prapa në të pafe, e ju do të jeni të humbur. Por Allahu është mbrojtësi juaj dhe ai është ndihmuesi më i mirë. Ne do të mbjellim frikë në zemrat e jo besimtarve, sepse ata adhurojnë veç Allahut gjëra për të cilat ai nuk ka sjell kur far prove, dhe ndëbanimi i tyre është zjarri. E sa vendstrehimi shëmtuar është ky për keqbërësit. Vërtet, Allahu e plotësoi premtimin e vet kur ju me vullnetin e tij e fyet armikun. Por kur ju u friksuat, u grindët midis jush dhe kundërshtuat profetin alejselam, pasi ai ju tregoi atë që pëlqenit, Allahu e tërhoqi ndihmën e vet. Disa nga ju dëshirojnë këtë botë, ndërsa të tjerë nga ju dëshirojnë botën tjetër. Pastaj ai për t'ju provuar bëri që të zmbrapseni para armikut dhe pastaj sigurisht që ju afali atë gabim. Allahu ka mirësi të madhe për besimtarët. Kur ju morët malin dhe nuk i vinit vesh askujt, të dërguarin e kishit prapa e ju thëriste. Allahu ju dënoi me dëshpërim pas dëshpërimit, që të mos pikëlloheni as për atë që ju doli duarsh, as për atë që ju goditi. Allahu di gjithçka që punoni ju. Pastaj, pas dëshpërimit tuaj, Allahu ju dërgoi qetësinë, një gjumë që kaploi një grup prej jush, kurse grupi tjetër, hipokritët, kujdesej vetëm për veten, duke menduar për Allahun të pavërtetën, ashtu si mendonin paganët. Ata thoshin: "Ku është fitoria që na ishte premtuar?" Thua ju, o Muhammed, të gjitha janë në dorë të Allahut. Ata fshehin në vete atë që nuk duan të ta shfaqin ty. Ata thoshin: "Si kur të pyeteshim ne për këtë gjë, nuk do të vriteshim këtu." Thua ju: "Edhe si kur të kishit qenë në për shtëpi tuaja, prap se prap, atyre që u është shkruar të vriten, do të dilnin në vendin e vrasjes." Allahu e bëri këtë për të provuar atë që keni në krahërorët tuaj dhe për t'ju pastruar atë që keni në zemrat tuaja. Vërtet, Allahu e di mirë se ç'keni në zemër. Ata prej jush që kthyen shpinën ditën kur u ndeshën dy ushtrit, në të vërtetë, djalli i shtyu në gabim për shkak të disa gjunaheve që kishin bërë. Por, në të vërtetë, Allahu u afali gabimin, sepse Allahu është falës i madh dhe i butë. O besimtar, mos bëni si ata jo besimtar, hipokritët, që u thonin vëllezërve kur këta niseshin në udhëtim ose në luftim: "Si kur të rinit me ne, as nuk do të vdisnit, as nuk do të vriteshit." Që këtë Allahu ta kthej si pikëllim në zemrat e tyre. Allahu është ai që jep jetën dhe sjell vdekjen. Allahu i sheh të gjitha punët që bëni ju. Edhe nëse ju vriteni ose vdisni në udhë të Allahut, falja dhe mëshira e Allahut, me të vërtet, janë më të mira nga ato që kanë grumbulluar ata. Edhe po vdiqet apo u vrat, me siguri do të tuboheni tek Allahu. Në saj të mëshirës e Allahut, u solle butësish me ta, o Muhammed. Sikur të ishe i ashpër dhe i vrazhd, ata do të largoheshin prej teje. Prandaj, falu atyre gabimin. Kërkoj falje Allahut për ata dhe këshillohu me ata për çështje të ndryshme. Kur të vendosësh për diçka, mbështetu tek Allahu. Vërtet, Allahu i do ata që mbështeten
tek ai. Nëse ju ndimon Allahu, s'ka kusht ju mposht, e nëse ju lë pa ndihmën e ti, kush është ai që do t'ju ndimoj përveç ti? Pra, vetëm tek Allahu, le të mbështeten besimtarët. Është e pamundur për ndonjë profet që të përvetësoj në mënyrë të pandershme pren e luftës. Kushdo që bën një gjë të tillë, do të vijë i ngarkuar me të në ditën e kiametit. E pastaj do t'i jepet çdo kujt ajo që ka merituar dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. Vallë, a mund të krahasohet ai që kërkon kënaqësinë e Allahut me ato që ka merituar zemërimin e Allahut dhe strehimi i tij është xhehenemi. E sa strehimi keq është ai. Tek Allahu, ata kanë shkallë të ndryshme. Allahu i sheh të gjitha veprat që ata bëjnë. Allahu u ka dhënë besimtarve dhurat të madhe, kur u solli një të dërguar nga gjiri i tyre, i cili u alexon shpalljet e tij, i pastron nga gjunahet dhe u mëson librin, Kur'anin e urtësin, diturinë e thellë fetare. Edhe pse më parë, me të vërtet, ata ishin në rrugë krejtë gabuar. Kur ju goditi fatkeqësia, ndërkohë ju i kishit goditur më parë armiqt tuaj dy fish. Ju that: prej nga na erdhi neve kjo. Thuaj, o Muhammed, kjo ndodhi prej jush. Vërtet, Allahu është i fuqishëm për çdo gjë. Ajo që ju gjeti atë ditë, kur u ndeshën dy ushtrit, ishte me vullnetin e Allahut për të zbuluar se kush janë besimtarët e vërtet dhe për të zbuluar se kush janë me dy faqe. Atyre ju tha: ejani të luftoni në rrugën e Allahut, ose të paktën mbrohuni. Ata u përgjigjen: sikur ta dinim që do të bëhej luftë e vërtet, me siguri do t'ju pasonim. Atë ditë, ata ishin më afër mohimit se sa besimit, sepse me gojen e tyre flisnin atë që nuk e kishin në zemrat e tyre. Allahu e di mirë çfarë fshehin ata. Atyre që nuk luftuan dhe than për vëllezërit e vet: sikur t'na kishit dëgjuar ne, nuk do t'i ishin vrarë. Thuaju: prapsojeni vdekjen nga vetja, nëse flisni të vërtetën. Kurse si, mos i quani të vdekur ata që janë vrarë në rrugën e Allahut. Jo, janë të gjallë, duke u ushqyer te Zoti i tyre. Janë të gëzuar për çfarë u ka dhënë Allahu nga dhuntit e tij, dhe gëzohen edhe për ata që ende nuk u janë bashkuar e që kanë ngelur pas tyre, dhe ende nuk kanë rënë martir, sepse nuk do të friksohen për çfarë i pret, dhe nuk do të pikëllohen për çfarë kanë lënë pas. Ata gëzohen me dhuntit dhe mirësin e Allahut, sepse Allahu nuk u ahumb shpërblimin besimtarve. Për ata që morën plagë të rënda, pasi ju përgjigjen thirrjes së Allahut dhe të dërguarit, dhe për ata që kanë bërë të mira e që i friksohen Allahut, ka shpërblim të madh. Shpërblim kanë edhe ata të cilve njerëzit, hipokrit, u than: shumë njerëz po mblidhen kundër jush, prandaj friksojuni. E kjo gjë u ashtoi atyre besimin dhe than: neve na mjafton Allahu. Ai është mbrojtës i mrekullueshëm. Ata u kthyen me dhuntit dhe mirësitë e Allahut. Nuk i gjeti asgjë e keqe dhe fituan kënaqësinë e Allahut. Allahu është zotërues i mirësive të mëdha. Vetëm djalli i frikson i tharët e vet. Ju mos ju friksoni atyre, por friksojuni prej meje, nëse jeni besimtar.
ti, o Muhammed. Mos u brengos nga ata që nxitojnë në mohim, sepse në të vërtetë ata nuk mund ta dëmtojnë Allahun, as pak. Allahu dëshiron që të mos i shpërblej me kurfar dhurate në botën tjetër. Dhe për ata, ka ndëshkim të madhë. Ata që e ndrojnë besimin e vërtet me mohim, nuk mund t'i bëjnë kurfar dëmi Allahut. E për ta, ka ndëshkim të dhemshëm. Letë mos mendojnë kurse si jo besimtarët, se për ata është mirë që u azgjasim jetën. Ne, u azgjasim jetën vetëm për t'i shtuar gjunahet. Për ata, ka ndëshkim poshtrues. Allahu nuk i lë besimtarët në gjendjen që ndodhen në ju, por do ta ndaj të keqin prej të mirit. Allahu nuk do t'u zbuloj të fshehtën, që vetëm ai e di, por Allahu zgjedh këtë doj nga të dërguarit e ti. Besoni në Allahun dhe në të dërguarit e ti. Nëse besoni dhe i frikësoheni Allahut, ju do të keni shpërblim të madhë. Ata që bëhen kopratës me të mirat që ua ka dhën Allahu, kurse si të mos mendojnë se kështu është më mirë për ta. Jo, kjo është më keq për ata. Ajo që kanë grumbulluar do të ungarkohet atyre në qafë, ditën e kiametit. E Allahut është trashëgimia e qijeve dhe e tokës. Dhe Allahu e di mirë ç'punoni ju. Sigurisht që Allahu i ka dëgjuar fjalët e atyre, çifutëve, që thanë: Allahu është i varfër, kurse ne jemi të pasur. Ne do ta shënojmë atë që thanë, si dhe vrasjen e profetëve nga ana e tyre, pa kurfar të drejte, dhe do t'u themi atyre: shijoni dënimin në zjarr. Ky është ndëshkimi i veprave të duarve tuaja, se Allahu nuk është i padrejt ndaj robërve të vet. Atyre që thonë: Allahu na ka urdhëruar që të mos i besojmë asnjë të dërguari, derisa të na sjellë një kurban që ta përpijë zjarri, thuaj ju, o Muhammed: të dërguarit para meje ju kanë sjellë juve prova të qarta, si dhe atë që thoni ju. Atëherë, pse i vrat ata, nëse thoni të vërtetën? Nëse ata ty, o Muhammed, të quajnë për gënjeshtar, edhe të dërguar të tjerë që kanë ardhur para teje janë për gënjeshtruar, ndonë se kanë sjellë shenja të qarta, shkrime dhe librin e ndritur. Çdo shpirt do ta shijoj vdekjen. Shpërblimet do t'u plotësohen vetëm në ditën e kiametit. Kushdo që shpëton nga zjarri i xhehenemit dhe hyn në xhenet, ai ka fituar gjithçka që mund të dëshirohet. Ndërsa jeta e kësaj bote është vetëm kënaqësi mashtruese. Ju me siguri do të sprovoheni në pasurin e në jetën tuaj, dhe do të dëgjoni shumë fyerje nga popujt që ju është dhënë libri para jush, si dhe nga paganët. Por, nëse ju duroni dhe ruheni nga të këqijat, atëhere kjo është vërtet përcaktuese e çështjeve. Kujtoje, o Muhammed, kohën kur Allahu mori premtimin nga ata që u është dhënë libri, se do t'u shpjegojnë atë njerëzve dhe nuk do të fshehin asgjë nga ai. Pastaj, ata e hodhën pas shpine premtimin dhe e ndrruan atë me një vlerë të vogël. E sa këmbim të shëmtuar që bën ata. Mos mendo se ata që gëzohen për çfarë kanë punuar dhe dëshirojnë të lavdërohen për çfarë nuk kanë punuar, pra kurse si mos mendo se ata do t'i shpëtojnë ndëshkimit. Për ata, ka ndëshkim të dhemshëm. Allahut i përket sundimi i qijeve dhe i tokës, dhe vetëm Allahu është i fuqishëm për çdo gjë.
me të vërtet, në krijimin e qiejve dhe të tokës dhe në ndërrimin e natës e të ditës, ka shenja përmendarët. Për ata që e përmendin Allahun duke qëndruar në këmbë, ndenjur ose shtrir, dhe që meditojnë për krijimin e qiejve dhe të tokës, duke thënë: O Zoti ynë, ti nuk i ke krijuar kot këto. Lartësuar qofsh nga çdo emet. Prandaj, na ruaj nga ndëshkimi i zjarrit. O Zoti ynë, cilin do që ti e fut në zjarr, ti e ke poshtëruar atë, dhe për mohuesit nuk do të ketë kur farë ndihmuesi. O Zoti ynë, ne dëgjuam një thirrës që na ftonte në besim. Besoni Zotin tuaj, dhe kështu besuam. O Zoti ynë, na i fal gjunahet tona, na i shlyej gabimet, dhe bëna që të vdesim me të mirët. O Zoti ynë, na e jep shpërblimin që na ke premtuar në përmjet të dërguarve të tu, dhe mos na poshtro në ditën e kiametit, se ti, me të vërtet, nuk e shkel premtimin e dhënë. Dhe Zoti ju përgjigj lutjes së tyre: Unë nuk do t'ja humb mundin askujt nga ju që ka bërë vepra, qoftë mashkull apo femër. Ju jeni një lloj në shpërblim. Atyre që u shpërngulën, u dëbuan nga vatrat e tyre, u munduan në rrugën time, luftuan dhe u vran, unë do t'u ambuloj veprat e këqija dhe do t'i shpije në kopshte në për të cilat rjedhin lumenjë, si shpërblim nga Allahu. Shpërblimi më i mirë është tek Allahu. Ti, o Muhammed, mos u mashtro nga bredhja e jo besimtarve në përbot. Kjo mirqenje është shkurtër, pastaj strehimi i tyre është xhehenemi. Sa shtrat i keq është ai vend. Por ata që i frikësohen Zotit të tyre, do të kenë kopshte në për të cilat rjedhin lumenj dhe ku do të banojnë përjetësisht, si dhurat prej Allahut. Dhe ajo që është tek Allahu, është dhurata më e mirë për besimtarët e vërtet. Midis ithtarve të librit, me siguri ka të atill që e besojnë Allahun, dhe atë që ju është shpallur juve, si dhe atë që u është shpallur atyre, duke qenë të përulur para Allahut dhe pa i këmbyer shpallet e tij me ndonjë vlerë të pakt. Ata do të kenë shpërblimin e tyre te Zoti i tyre. Vërtet, Allahu është i shpejt në llogari. O besimtar, bëhuni të durueshëm dhe nxiteni njëri tjetrin të jeni të tillë. Bëhuni të vendosur dhe vigjilent në vepra të mira dhe në ruajtjen e kufijve. Dhe kijeni frikë Allahun që të shpëtoni.